Jonathan Islami është një nga banorët e rinj që u bashkua shtëpisë Big Brother VIP, Prime-in e së martës. Mirë po eksperienca e tij në këtë reality show nuk e ka nisur me këmbë të mbarë dhe kjo për fajt të vetë Jonathanit. Ky i fundit me të futur në Big Brother VIP ndau informacione nga jashtme Olten, gjë e cila është kategorikisht e palejuar. Për këtë Prime-in e mbrëmshëm, ai u dënua nga vëllai i madh duke dalë automatikisht në nominim. Mirë po ky vendim ju komunikua vetëm atij në dhomën e rrëfimit. Së fundmi, Luisi ka biseduar me banorët duke u shprehur se është i sigurt se Johnny është në nominim gjithashtu. Ai u shpreh se këtë mendim ja përforcon fakti se mes banorëve vetëm 3 për tyre dolën në nominim, më pak javët e shkuara. Johnny, unë kam i jetë që është në nominim, këtë ja ka thënë thjesht dhe nuk na e ka thënë ne, se unë bëra habi që ne 3 veta në nominim. E ka vendosur vëllai i madh direkt, ka shkelje të rënd, hol hol ai është për eliminim. E meritoi shansin në nominim, deklaroi ai. Kujtojmë që Luis dhe Eli është i nominuar këtë javë së bashku me Efin, Armaldon dhe Jonin, dhe njëri prej tyre do të lërë shtëpinë mbrëmjen e së shtunës.